Mendimi im i parë që vjen në këtë rast është që ndërtohet një qendër laboratorike ndërkombëtare në Tiranë, tregon për trafikun e drogës kokainës kryesisht, tregon se në çdo rregje ka përfunduar Shqipëria, një vend kaq i vogël me gjithë resurse, me burime, me një natyrë fantastike, të vinë dhe të ndërtohet qendra e laboratorit të drogës në Shqipëri është e tmerrshme. Kjo tregon që policia e shtetit, por jo vetëm, pra edhe politika bashkë me to, kanë krijuar mundësi këtyre grupeve kriminale që në Shqipëri të ndërtojnë qendra të tilla të laboratorit të kokainës. Ata që vinë këtu nuk mund të vinë të ndërtojnë një laborator bashkë me grupet kriminale shqiptare, nëse nuk kanë mbështetjen e plot policisë shtetit, sepse askush nuk rrezikon, sepse të ndërtosh një laborator kokaine në Shqipëri, ajo ka shpenzime, ka, domethënë, duhet pare madhe, sepse do të vinë këtu të përpunohen drograt, dhe askush nuk rrezikon që të ndërtoj pa patur mbështetjen e policisë, pa patur mbështetjen e politikës. Dhe këta e konsiderojnë Shqipërinë si një vend ku tamam si në vitet 70 në Itali apo si sot në Meksik, pra në Silaona, ku grupet kriminale janë të përzirë dhe bashkunojnë drejt për zdarit me shtetin. E qartë, si është mundur? Kjo është mendimi imi i parë, pra. Kjo është mendimi imi i parë në lidhje me këtë moment, pra mbështetja që i jep policia u krijon mundësinë që ata të vinë dhe të ndërtojnë një laborator kokaine. Ndërkohë që kjo kokainë, një pjesë e mirë, shpërndahet në Tiranë që na helmojnë fëmijët tanë, dhe pjesa tjetër edhe mund të trafikohet, por shumica, po të shikosh kohët e fundit e informacionit që kemi, shumica po shpërndahet në qytetin e Tiranës, por jo vetëm, edhe në gjithë Shqipërinë. Kanë filluar të përdorin lan narkotike moshat e vogla që në 12 vjeç, dhe kjo është një tmerr për shoqërinë shqiptare, pra për brezin cilin po e rrisim në Shqipëri.